Ok, atëherë më rikthyer përsëri në studio dhe tani është momenti që të zhvillojmë një bisedë tjetër, përsëri një histori suksesi dhe jo vetëm histori suksesi, por një ëndër, një pasion, një ëndër jo e një personi ose një grupacioni të vogël, por ëndër e një qyteti. Bëhet fjalë për rikthimin në Superligën e Kosovës të qytetit të Ferizajt, Futboll Klub Liria. Kështu që me mua në studio në mënyrë virtuale do kemi trajnerin Gjengiz Recepi, portierin Drilon Hodaj, si dhe kapitenin Robert Gjeraj. Me sa po shoj kam lidhje direkte në këto momente dhe përshëndetje dhe mirë se vini këtu virtualisht në studion e emisionit Pastel këtu në TV21 të Shkupit. Përshëndetje Valon. Përshëndetje. Atëherë, më thoni si është ndjesia tashmë zyrtarisht në ligë të parë, në Superligë? Okay, normal Valon. Trajnerit. Po, patjetër. Normal Valon që është një sukses shumë i madh. Ndjehemi të gjithë të lumtur dhe nuk mund të kemi ndaj shpjegim për ta tregu se sa ndjehemi të rehatshëm dhe të lumtur ne dhe familjarët tonë, për shkak që me të vërtetë kemi arrit një sukses të madh, një sukses historik. Jemi lodhur shumë, por tash kur kemi arritur këtë sukses, me të vërtetë ja vlen dhe ndjehem krenar me veten time, me stafin teknik, me futbolistët e mi, të cilët e kanë arritur këtë sukses. Normal që kemi patur një përkraje të jashtëzakonshme nga gjithë qytetarët e Prizrenit, tifo grupit, arpagjikët dhe drejtuesit e klubit. Normal këto sukseset janë suksese të gjithëve, nuk janë vetëm të një personit, por të gjithë kanë dhënë mbi maksimumin e mundshëm që fund të arrijet këtë sukses, por bara më e rëndë ka qenë e futbollistëve, të cilët kanë luftuar dhe ja kanë kthyr Superligën qytetit të Prizrenit, që është një klub shumë i madh me nom dhe me traditë të madh në futbollin e Kosovës. Dhe tash normal që do dëshiroja që Prizreni dhe klubi Liris të kenë suksese sa të mëdha në futbollin e Kosovës, për shkak që me të vërtetë qyteti i Prizrenit e meriton më të mirën e mundshëm në futbollin e Kosovës. Dakor. Ok, atëherë do doja të ndërlidhesha pak me Robertin, një person që besoj ka mbajtur goxha përgjegjësi mbi supë, përposa saj si kapiten, gjithashtu edhe si një ndër figurat më të dashura të qytetit, të paktën për momentin që po flasim dhe për suksesin që i referohet Futboll Klub Lirias. Robert, ajo çfarë desha të pyes, fillimisht si ndihesh që je plasuar zyrtarisht në ligën e parë të Kosovës, pastaj do kemi edhe një pyetje tjetër që po ka të bëjë me kualifikimin. Si ndihesh momentalisht? Po, unë e pëndina momentalisht shumë mirë, janë emocionit pa përshkushme, sepse ka 3 vite që nuk kemi në Superligë Kosovës edhe kemi bo një punë shumë shtirë për me pru klubin ku tash. E tha dhe të rënjë ma herët, prej të pojë qytetet e dete i fundit qytetar kemi qenë të angazhum që me po një ring këtu ku është tash, edhe normal, ndjena shumë mirë dhe rahat, sepse nga kesa psikike ka qenë shumë e madhe, këtu që tash kërë e mendojmë që Liria në Superliga, ata e shdo që zëgjër të letë. Tani, përpos gëzimit madhë që u bën nga ndeshja, dhe fitoria në poshtja në barazh me Ferizajin që ndodhi në kuadër të penaltive ishte ajo vendimi i fundit, por ajo çfarë u përfol më së shumti së fundmi në të gjithë Kosovën ishte ankesa që u dorëzua nga Futboll Klub Ferizaj. Desha që pyes, ju friksonte kjo ose ju mbante pak a shumë në mendime ose në një trazir shpirtërore në atë se çfarë vendimi mund të sjellë Federata e Futbollit Kosovës? Me të thonë drejten, unë e menerën e pas ndeshës, të nesë men kam lëtu për Gjermani, edhe kërë kam morë vesh lojme që Ferizajin ka bua ankes, me të kaldu shumë për e që të pas, në gjithim nuk kam pas për i kore, sepse e kam di që e kemi po me mund dhe me njës, hitë në Superligë, edhe nuk kam pas dëshim që është pavartohen, sepse ka shumë, jam shumë gjatë në futbolin e Kosovës edhe i di, më stëmë 100% e regullat, po për 90% e regullave i di, edhe kam qenë një bindur që ankesa atime do tjetë e pa vdirë dhe e pa bas, ata vetëm sa më stëmë si klub, sepse
klubi nuk ka fajmë i po ata njerëz që kanë bën kesi individ, vetëm sa janë korrit sepse ne i kemi shumë me njerëz edhe me merit në fush, kështu që edhe po tishte e drejtë ankesa, unë të çakon vendin ative nuk kisha bë një ankesë tillë, po unë jam po në bindum 100% që do të jetë favor tonin, se nuk vjen ato ankesa të tilla, sepse barazhi është pjesë e kampionatit edhe nuk vjen ato ankesa të tilla. Dakord. Ok, atëherë po ndërlidhem tek Duar Arti ose Dorez Arti, quani ju si do doni, te Drilon Hodaj. Drilon, tani e kam përshtypjen i gjithë ekipi, nga trajneri, stafi teknik, çdo pjesë e strukturës klubit, kam merit për atë ku ju sot keni arritur, por vendimin final, atë firmën e fundit, me ose pa dëshirën tuaj, fat ose jo fat, ishte në duar tuaja, pra mbrojtja e dy, pritja e dy penaltive që bëre në ndeshjen me Ferizajn. Më thuaj çfarë do të thotë kjo për ju? Po, sigurisht është një knasi jashtëzakonisht e madhe, duke shtu faktin që kemi qenë 4 vite në ligën e parë, nuk kemi qenë dhe me thonë Super League, si që dim gjithë. Opinioni sportiv në Kosovë, Qeleria është një klub me tradit edhe me nam, e meriton me konë pjesë Superligës. Ne, sidomos, lojtarët prezenas që kemi qenë, kemi ndje obligim moral që lirin të afusim në Superligë, edhe si vjetë më erdë momenti, si me thonë momenti e fundit, që u dashtë me patjetë të akthejmë në Superligë. Ok, më thoni pak, janë grumbulluar plot 50 pik, po e nisi me trajnerin, sa e vështirë ishte grumbullimi i gjithë këtyre pikve, dhe në fillim kur unë sezoni ishte një pritshmëri e kësaj natyre për të ngjitur në Super League? Një vetëm du të ndërlidhem pak të penaltit që i ka mbrojt Driloni, po, shkaktar për penaltit që i ka mbrojt, kanë qenë futbolistët tonë se shumë i kemi ushtru, edhe kemi pas shumë futbolit që gjujnë mirë penaltit, edhe kanë ushtru shkoqa mirë Drilonit, por ne të gjithë kemi pas besim në karakterin dhe kualitetin që e ka Drilonit, dhe realisht bisedat që i ka pas me kapitenin gjatë shortit, kanë bisedu, janë marrë vesh që të gjuhe penaltin e parë, ekipi jonë, ka thonë kapitenit që nëse ndodhë një gjatë të tjilë të timbroj penaltit, ka qenë shumë me vetë besim dhe atë të regoj edhe vetë në fush. Se e përket pikve të cilët i kemi mledhur, 54 pik me të vërtet janë shumë kogja pik të mdoja, aspiratet po kanë qenë për një kodrim në Super League, por fillimi ka qenë shumë i rëndë Valon, për shkak që me të vërtet nuk kemi pat skuadër që të jemi pretendent për Super League, por gradualisht duke u rritur, duke ditë për dite imi përvecu si skuadër, mëndej në gjysmë sezon në kanë ardhur 3-4 përforcime dhe bashkërisht u bom një grupi mirë, punum shumë, u përvecu shumë në çdo far aspekti, dhe sidomos gjysmë sezonit i dytë kemi luajtur shumë ndeshje finale, vendimtare për klubin, mendoj që ato ndeshjet ekipën e sjelli me një situatë që të di të luajë loja vendimtare dhe loja të rëndësishme, edhe unë futbolistëve çdo herë kum thonë që në mënyrë direkte apo indirekte, liria vitin e arshëm do jetë Super League, për shkak që e kom ditë që shumë kemi punu, shumë kemi sakrifiku, edhe kom ditë që ndihma Allahu do jetë me ne, edhe të na ndihmoje, por edhe ne ja kemi bo izmetin shumë, dhe kur erdhë ty ndeshjet e barashit, ajo puna, ajo sakrifica, e tregoj vetën e vetë, dhe tregoj që ekipi ka një kualitet sa e përket një disciplinës taktike, që në ndeshjet e barashit është një gjohë shumë e rëndësishme, dhe këta djem të treguar shumë kualitetet dhe karakter, edhe menquri, por me qetësi. Për shkak që mendoj që edhe une si trajnerë edhe kapiteni, por edhe futbolistët të cilët kanë dhënë deklarata një farë mënyre, e kemi fut presion ekipin e Ferizajt, por nënën e kundërt ne ishim shumë të qetë, për shkak që nuk ishim që të humbim përvec se që më përfitojmë,
Mendoj që kemi qenë shumë të matur në deklaratat, përveç se një futbolistit Balon Bytyçi, ai pak më tepër deklaratat i ka dhënë si një tifos i flakt i Lirisë. Të tjerat, të gjithë që kanë dalë në televizion kanë qenë shumë të matur dhe besoj që ajo ka qenë shumë një presion që është bo kundështarit Ferizajt dhe me plot merit Liria është ngjitur në Superligë duke fituar dy ndeshje barazhit brenda një jave si një skuadër e Ligës së Parë të fitosh dy ndeshje dhe të futesh në Superligë me të vërtetë është për duart rokitje. Ta djem një heroj e Prizrenit, kam bo të pa mundur të mundur dhe që sot gjithë Prizrenit lase për ta futbolist dhe sot e kësaj dite jemi duke dalur në qytet edhe unë jam për momentin duke të ndru ende në Prizren për shkak me të vërtet edhe qetsohem por edhe me plot të shiri një Prizren të takoj njërzit dhe kur të gjyë plakë. Si është atmosfera tani disa dit pas kualifikimit, vazhdon po njëjtë euforinë komplet qytetin? Po ta është gati, shdo në restorante dhe shdo kafetari nuk në marrin edhe pagesat, si është imi fri nga të gjithë personat të cilët takomi, me të vërtet Valon, qyteti Prizrenit e ka meritu një sukses të tilë, e duan shumë futbolin, edhe me të vërtet sot e kësa ditë ende atmosfera është si natën që e kemi festu Superligën. Gjengis, për ju ndoshta s'ka të bëj ajo puna e mos marrjes pagesave, po uroj që lojtarët mos abuzojnë edhe të hajnë shumë se pastaj dështojnë peshë dhe do ndikojnë negativisht në performancën e tyre. Jo, janë të gjithë të disiplinuar në atë aspekt. Disiplina të regohet me suksesin që kanë. Dodoja regjian që fse mund të më dimojnë këto momente, për pak minuta që nga kanë ngellur, kemi njën nga fotografit e Robertit, i cili është i gjakosur dhe kam përshtypjen e përkuvizon mjaft mirë atë që tha Gjengizi që këta djemë kanë të reguar karakter dhe kanë triumfuar së fundmi me duke të reguar vendosëmëri karakterin e tyre dhe kanë dalë herojnë. Ku ajo si fotografin që fëse do mund të pauzohet momentin që do dali si fotografi është Roberti i gjakosur me fashën. Kok dhe desha të pyes pak Robertin si mund të komentoj atë fotografi kërë shikon vetën e vetë në atë formë të gjakosur nga fotografia, sepse kam përshtypje në ato momente që i ka ndodhur në gjarja, nuk ka qenë dhe aqë, nuk e ka pasur mundësin dhe aqë shumë që të shikoj vetën në pasyrë si shpo e shikon edhe i qetë tashmë në fotografi. Me të thonë drejtën, unë e vetën e kam po vetëm... Ja, kjo është fotografia, regjien që pëse mund të bëj paus? Fotografinë e kam po vetëm kër kam shku në shpi, edhe kër kam shku në spital të fotojeve dhe të jemë u qepë, sëpse kam qenë me të thonë drejtë edhe i të rënditur pak. Nuk kam ujtë me po mire me njësy, kështu që edhe penaltin kam pas me shëtu i pesti, kër kam shku të ekzekutimi penaltive, unë kam kujtu që kam me shëtu i pesti. Se trenin e kam një të thonë, përveç Robertit a ka dikush tjetër, unë kam menu që për mu është i sigur që kam me shëtu prapë, se kështu jemi marrë vesh, kërëm dha një ty nuk të kalon me shënu penaltin, se sy njëse kom pasë mirë. Futbolin unë e shosë si sakrificë dhe si luft, edhe me ndoj që nështë ajo ma shumë me pasë paritesa që duhet me pasë zamra dhe vëndet me dhonë maksimumin fush. Kështu jem rritë prej filimit, edhe në moment kërë kom qa vetë, më tha arbitri që nuk dush me rritë sepse e i gjakosë. Më thash, nëse dënë mund të prej ndeshë, atër unë nuk ljuj, se unë i si kisha 2 minuta që më futa në ljoj. Se më bo, nëse drejtë e zhjyët me gjakë, nuk kam drejtë ljojë. Më thash, nëse dënë mund të prej ndeshë, unë dalë për ndeshë e dresën edhe i zhveshë në fushë. Kështu që rëpje njëftë mu prej kuash edhe të ditë që nuk dërëzona, nuk dalë jashtë. Robert, besoj, nëse nuk e ke problem, mund nga të regosh paka shumë syrin si është në të momente që po flasin. Syri është i qepër, ja është zi. Balon, Robert, dy syti kam zi, sepse kam marrë goditjën edhe në anën tjetër, për fatë mirë, kjo pjesa tjetër nuk o qa, edhe na kemi sakrifikuar që është adhe Driloni, si dhe mos letarë vendorë për klubën i qytetit, para 2-3 vjetëve, e kemi bo një sakrifikë shumë madhe, kështu që kërkar momente me sakrifikuar ma shumë dhe atër, ndoshtë e më kanë gjendje edhe me vdekë fushë, sepse kjo është tek e punit profesioni jonë, edhe kur të ndodhë dishka për një profesion që ti e dënë, atër ajo nuk është kërgjo, nuk ja vlenë kërgjo, sepse e ki bo për një sen që ti e dënë, për një dashuri që ti e dënë, për i kohë që për i të minin si e rritë, kështu që nuk jam pishman edhe po sot më futë pra më fushë, njëtë në gjëtë të të bëjë. Drilon, më thuaj... Valon, vetëm se
se Robertin nuk e mba mend çka ka fol, ka thon trener jomi në kotum nuk jom gjenje për çtu penalti. Por bëzu ne kur kam shkuar aty po më thot ai lojtari që kishte më shtu i pesë dhe unë jam edhe tha kam frikë dashë do të vendosë unë tash mos të frikosë drilonin tash mbron tjetrën për zotin kështu i kam thon tash se s'kam më dorë rradha aty edhe nuk jam rradha aty as më rradha. Sa ato momente janë momente shumë vështira se Roberti ka qenë në kautum 4-5 herë në njëjtën vend. Është ndalur loja edhe mande kur erte bankina, normal që ne kishim ushtrua dhe i dishim radhitin e penaltive, por e një dy letar në dullën prej ndeshjes, pak radhitja u prish, po më vasisht lartë poshe, dishim që cilët futbolisti kemi përqotu, edhe në atë moment, Roberti kur në tha që unë s'jom gjengje, jom i në kotum, dhe me thonë kishe probleme edhe me gjurin, edhe me shqiqimin, ne vendosëm për futbolistin e pest që qëtu e Arvin Mulej, por falemendrojmë Drilonin që nuk e arderit e qëtu e i pesti. Po, Drilon, më thuaj si janë gjyrot në përqytet tua, gjyrot e tua në përqytet, të shkojnë i gjithë qyteti si mburoja e tyre tashmë, ose... Po, normalisht... Shfar do incidenti që të vi, thonë, shikos të dalëshem Drilonin. Po, më kanë pritë shumë mirë edhe me thonë drejten jam i gëzushëm që kanë thonë kontrejpot për klubin e tem të minis, që me u fut prapë e them në Super League, pritjet kanë qenë tjarë zakonshme, i gjithë qyteti është shumë kom, i keni atë disa fotografi, disa video në përfaqet klubit se si na kanë prit, gjithë shka ka qenë, mu me thonë, madhështore, ka qenë një note e pa harrumë, që zdo të harroj, besoj asë një futbolist që kemi qenë në atë fesë, në atë mëro, mas ndeshës barajit. Ok, atër, do doja të japë edhe një pyetje të fundit mbi arpagjikët e klubit Liria, pra tifozërin e qytetit Prizrenit. Më thoni një koment mbi ta për gjithë këtë sezon futbolistik të këti viti dhe do duhet pas taj të mbyllim këtë bised sepse jemi në fund fare. Kush do marri fjallin, kapiteni ose trajneri ose Driloni? Unë pak shkurt më ndë kapiteni më të folje ma shumë. Unë vetëm duhet të i falemendurit të gjithë tifozë arpagjik për përkrat e vazhdo që kanë dhonë për shkak që zëri për tyre ka qenë për ne ka qenë të arpagjikët ka qenë për shkak që ato kanë qenë shkaktar që ne nuk jemi dërzua në asë një moment edhe sa kemi ne mirit këtë sukses kanë edhe arpagjikët. Dakord. Ok, atër, Robert, më thuaj si kapiten një komend bëjar pa gjiket për të sezon, si kanë qenë ata? Unë mendoj që nëse një ekip ka letar 12, atër është ekipi i klubit futbolistik Liria, sepse i kemi pas për gjithë thandeshës mas vetit arpa gjikt, edhe jo me një numër të vogël, për me një numër shumë të madhë. Jam i lidhur shumë me ta kove të fundit, këto një vjet të fundit që kanë qenë nga për klubit, këto që e tha dhe trenerit që nëse dikush ka ndikim rezultatet tona, ata janë pikrisht ata, që nuk ka gjasë që mësë mi përmendë, sepse e kanë botë pa mundshme edhe ata. Këto që e thashtë dhe njerë, nëse dikush ka një ekip letarë 12, ata jemi ekipi jonë që e kemi posë gjithë letarën e 12 mra pa vetës. Perfekt. Ok, atër, unë një falemendore e rëzakoni shumë që nda të kotë ishit pjesë e misionit Pastel, ndonë se këshu virtualisht, dhe uroj që për një sukses të arshëm të kemë këtu brenda në studio. Falemderit, Valon. Falemderit. Atër, të dashur shikues, shkëpusim këtu lidhjen me një pjesë të ekipit klubit futbolistik Liria nga Prizreni, dhe këtu do japim fund edhe këti epizodit e misionit Pastel, duke u lënë takim ditën e nesërëm, si gjithmon me iniciativat të tjera, me të rejat fundit, si gjithmon që ditë japi vetëm e misioni Pastel. Kështu që dërja të hermirë në beqi.